Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në ABC News, un jam Juli Krisafi. Kryeministri Slovak Robert Fico ka rënprenjë atentati me armë zjarri pasditën e të mërkurës. Kreu i qeverisë slovake është shëlluar me 4 plumba në bark, ndërsa doli nga një mbledhje e kabinetit qeveritar. Gjendja e tij është e rëndë, Fico fitoi zgjedhjet në tetorin e vitit të kaluar. Ai njihet si i afërt me Viktor Orban, është kundër ndërhyrjes së perëndimit në luftën në Ukrainë dhe simpatizant i Vladimir Putin. Kryeministri i Slovakisë Robert Fico ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spital pas atentatit që u krye ndaj tij këtë të mërkurë. Kreu i qeverisë slovake është transportuar me helikopter nga një spital lokal në një qendër spitalore të specializuar, ndërsa sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare, ajo është qelluar me 4 plumba në këmbë, në bark dhe në krah. Ngjarja e rëndë ndodhi përpara një qendre të komunitetit kulturor në qytetin Handlova, ku kryeministri slovak përfundoi mbledhjen me kabinetin dhe po takoi me mbështetësit e tij. Policia slovake thotë se ka arrestuar autorin e dyshuar të sulmit, një 71 vjeçar. Në një përditësim në faqen zyrtare të kryeministrit të Slovakisë Robert Fico në Facebook, thuhet se ai është në gjendje të rëndë shëndetësore ndërsa po kryen një ndërhyrje kirurgjikale. Për shkak të gjendjes kritike shëndetësore, kryeministri slovak nuk u transportua dot drejt spitaleve të Bratislavës. Seanca parlamentare në Slovaki është ndërprerë pas kësaj ngjarje dhe kanë reaguar shumë politikanë vendas, ku mes tyre edhe presidentja Zuzana Čaputova, e cila ka dënuar sulmin. Jam e tronditur dhe dënoj fuqishëm sulmin e pamenduar ndaj kryeministrit. I uroj Robert Ficos shumë forcë në këtë moment kritik për të rikuperuar nga ky sulm, deklaroi presidentja e këtij vendi. Presidenti amerikan Joe Biden deklaroi se është alarmuar nga ky sulm dhe se po lutet për shëndetin e kryeministrit slovak. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se dënon sulmin e rënd dhe se mendimet e saj janë me 59 vjeçarin dhe familjen e tij. Viktor Orban, kryeministri hungarez, i cili njihet edhe si një aliat i kryeministrit slovak, tha se lutet për shëndetin e mikut të tij Robert Fico. Robert Fico, 59 vjeç, i cili po shërben në mandatin e tij të tretë si kryeministër i Slovakisë, në karrierën e tij politike ka lundruar me sukses mes pozicioneve pro-BE-s, drejtorikës së ashpër nacionaliste dhe antiperëndimore. I lindur në një familje të klasës punëtore, më 15 shtator 1964, Fico, me profesion avokate, filloi karrierën e tij politike me Partinë Komuniste pak përpara revolucionit të Kadifejn të vitit 1989, që çoi me shpërbërjen e ish Çekoslovakisë. Ai ishte përfaqësuesi i Slovakisë në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut nga vitin 1994 deri në vitin 2000 dhe krijoi partinë e tij të qendrës së majtë Smer në 1999, pasi u refuzua për një post ministror nga e majta demokratike, trashëgimtar politik të komunistëve. Smer shënoi një fitore të madhe në vitin 2006, duke katapultuar Ficon në postin e kryeministrit 2 vite pasi Slovakia ju bashkua BE-s. Në vitin 2009, ai u hoqi vendin e tij në Eurozonë, por nuk kishte në gjendje të formonte një koalicion vitin e ardhshëm, pavarësisht se fitoi zgjedhjet. Ai shënoi një tjetër tronditje politike në vitin 2012 pas rënjes së një koalicioni të qendrës së djathtë mbi akuzat për korrupsion dhe fitoi sërish në vitin 2016, por ju desh të jepte dorëheqjen 2 vite më vonë mes protestave masive për vrasjen e një gazetari investigativ dhe të fejuarës së tij. Në tetor, ai u kthye për një mandat të tretë si kryeministër në krye të një koalicioni populist nacionalist. I përfshirë në akuzat për korrupsion që ai gjithmonë i ka mohuar, Fico është i guximshëm dhe i hapur, me një pasion të madh për bodybuilding, futbollin dhe makina të shpejta. Fico e admiron Vladimir Putin duke thënë se ai nuk do të lejonte arrestimin e presidentit rus sipas një urdhri arresti ndërkombëtar nëse ai do të vinte në Slovaki, dhe liderin jo liberal të Hungarisë Viktor Orban, i cili mbron interesat e vendit të tij dhe popullit të tij. Duke thënë se ai ka vetëm interesat slovake në zemër, Fico ka qenë i hapur për shumë çështje, duke u kthyer kundër BE-s dhe OJQ-ve ndërkombëtare, duke fyer rivalet e tij, duke pretenduar në mënyrë të rre me një komplot për grushtetje dhe duke pretenduar se vota do të manipulohej. Ai është gjithashtu një zi i ashpër kundër imigracionit, një faktor kyç në fitoren e tij në zgjedhjet e vitit 2016, dhe kundërshton një komunitet të veçantë musliman në Slovaki. Kohë të fundit ai ka kritikuar martesën e të njëjtit gjini dhe ka përshkruar birësimin nga çiftet e të njëjtit seks si një perversion. Gjatë pandemisë Covid, ai u bë zëri më i spikatur i vendit kundër maskave, bllokimeve dhe vaksinimit. Përpara se të merrte detyrën sërish në tetor, ai shfrytëzoi nivele të larta të ndjenjave proruse në Slovaki për të minuar kursin pro-perëndimor të qeverisë. Kritikët ndaj kryeministrit slovak thonë se ai po braktis kursin pro-perëndimor të vendit
dhe se pëndjek shembulin e kryeministrit hungarez, Viktor Orban. Shpeshherë në kryeqytetin Slovak janë bajtur protesta masive që kundërshtojnë politikat e Robert Ficos, duke thënë sa i nuk duhet të jetë politikani që duhet të udhëheqë vendin. Një tjetër ngjarje e rëndë potenciale e krimi në familje për fat ka patur një fund të mirë pas 7 orëve negociata rane arriti të arrestoj një burr në Durrës, i cili mbante peng 2 fëmijët e tij të mitur. Dyshohet se 40 vjeçari ishte nën efektin e lëndëve narkotike. Alex Marku ishte denoncuar disa herë për dhunë ndaj bashkëshortes, për të cilën gjykata ka lëshuar 2 urdhra mbrojtje. Një 40 vjeçar terrorizoi fëmijët e tij të mitur, të cilët i mbante peng dhe banorët e shkëmbit të Kavajës, pasi në orët e para të mëngjesit të së mërkurës filloi të qëllonte me armë zjarri nga dritarja e banesës që kishte marrë me qira. Në vend ngjarjes shkoi reparti special Renea, i cili bëri thirrje të dorëzohej, por 40 vjeçari vijoi të qëllonte me breshëri. Pas së disa orësh negociata rreth orës 7 të mëngjesit, nën masa të larta sigurie policia bëri të mundur arrestimin e Alex Markut, i cili dyshohet se ishte nën efektin e lëndëve narkotike. Banorët thanë se plumat u rrezikuan jetën, ndërsa më herët kishin dëgjuar që 40 vjeçari banues në Lezhë i keq trajtonte fëmijët me të cilët prej disa ditësh ndodhej në zonën e shkëmbit të Kavajës. Në orën 1:30 edhe ka gjuajtur shumë armë, kishte kaluar plumi, kishte kaluar atit të hotelit, që malit që ka këtu, i droguma, i pinte kështu drogë, kështu. Sa kohë ka që e shikoni këtu? Tash i kam parë, s'kam parë. Pun ditësh. Alex Marku është denoncuar disa herë nga bashkëshortja për dhunë. Më 14 dhjetor të vitit të shkuar dhe më 27 mars të këtij viti, policia ka referuar në prokurori kërkesat për lëshimin e menjëhershëm të urdhrit të mbrojtjes për bashkëshorten e tij, por 32 vjeçaria nuk është paraqitur në gjykatë. Për shkak të dhunës dhe konflikteve me bashkëshortin, e reja ka lënë fëmijët dhe është larguar drejt Italisë ku jetonte me 40 vjeçarin kohët e fundit. Familjarët e saj thanë se Alex Marku është problematik. Jo denoncu, vetën që s'kena najnë derë policisë. Pa jam mullaj mërë që i para 2-3 vjeç me 109 e kam morë prej Shënkullë dhe i kam thonë që në felan vend. Te rruga Shkodës ka pas një shpi me qëra, në krep atë. Dhe i kam thonë shka se janë shtu bërë të dëtë grëhet që ka armën me vete e ka bërë. E kanë morë, e kanë fundë polici, i kanë thonë modës teme, pse dhe më armën e prishti një një kuhë ku këta janë në shkojnë mija. Ashtë nalë prej modës teme, mos me mytë, me në motra e me u mytë vetë. Që ata që e ka bon shko dhe para dhe ditë vetë, ka desh me bon që kjo vojsë. 20 vjeçari që tash më ndodhet pas he kurave rezulton se në Itali, ka thyër masën e siguris arrest në shtëpi të caktuar për veprën penale vjedhja. Dhe dhuna në familje ka shkaktuar ngjarje të shumta në vend që kanë tronditur shoqërinë. Sociologët thonë se shkaqet janë të ndryshme, por divorci në rritje bën që mes çifteve të ketë konflikte të vijueshme. Sot, në ditën botërore të familjes, bëhet thirrje për më shumë ndërgjegjësim për mbajtjen shëndosh të familjes. Asambleja e Kombeve të Bashkuara ka shpallur 15 maj ditën ndërkombëtare të familjes. Qëllimi i kësaj dite është të rrisë ndërgjegjësimin për problemet dhe çështjet e familjes, si dhe ta promovojë atë dhe vlerat e saj si bazë themelore e shoqërisë. U ka si familje. Familja është gjithçka. Ke familje, ke shtet, ke zonjë. S'ke familje, s'ke asgjë. Po të kesh gjendje ekonomike të mirë, shkon mirë familja. Një familje e bashkuar mbahet me mirëkuptim, tolerancë dhe çdo gjë tjetër sipas rregullave tona. Një nën u vetflijua me 3 fëmijët e saj pak ditë më parë në lumin Buna në Shkodër, duke tronditur të gjithë shoqërinë.
por çfarë po ndodh me familjen shqiptare? Shpeshherë martesa, familja nuk është ajo që kanë pritur dhe kjo ka bërë që tek ata të instalohet një ndjenjë e vazhdueshme paknajësie, trishtimi, mosbesimi dhe të gjitha këto i japin burim, përbëjnë burim për konflikte. Shpeshherë konfliktet shkojnë deri në atë pikë sa nuk administrohen dot më dhe marrin përmasa nga më të paimagjinueshmet. Familja shqiptare dekadat e fundit ka ndryshuar shumë nga ajo tradicionale para viteve 90 dhe këto ndryshime i solli lëvizja e popullsisë. Familja filloi të goditej sepse kryesisht kryefamiliarët emigruan. Shumë familje sot janë rritur me mungesën e figurës atërore pranë për shkak të emigrimit. Familje të tjera kemi vënë re që sapo krijohen direkt kërkojnë shkëputjen nga struktura familjare tradicionale ose nën ose mëm, sepse kërkojnë më shumë liri. Sociologja Entela Binjaku rendi disa nga dukuritë me të cilat përballet aktualisht familja. Në radhë parë kam fjalën për divorcin, i cili është një dukuri në vazhdim. Dukuri tjetër është dhuna brenda mureve të shtëpisë. Ne në fushën e sociologjisë e njohim të ndryshë edhe si anën e errët të jetës familjare. Pasojat e një familje jo të shëndosh i vuajnë fëmijët, të cilët janë përgjegjësi drejt për drejtë e prindërve të tyre. Fëmijë që lën shkollën, braktisin shkollën sepse duhet të punojnë, fëmijë që familjarët i çojnë në rrugë duke i shkëputur nga midis edukativ, ose fëmijë që rriten të themi nga prindër që gjithë ditën janë po ashtu larg stresit familjar dhe e kanë shumë larg vëmendjes mënyrës se si edukohet edhe si e kalon ditën fëmia. Familja është institucion i rëndësishëm i shoqërisë dhe shtetit. Sipas sociologëve duhet bërë më shumë për edukimin e fëmijëve për vlerat e familjes, për të përgatitur në këtë mënyrë qytetarë të ndërgjegjshëm që do të ndërtojnë familjet e së ardhmes. Ishtë dhe në lamë të mirë efektivit forcave Shqiponia, 28 vjeçarit në Vrutë Qenalia, i cili u vrat 3 ditë më parë në Fier nga Asgar Mërnica në hollin e teatrit Bylis në këtë qytet, u mbajtën homazhe në ndertë të tij nga familjar, kolega, autoritetet dhe qytetar, ndërsa policia vion kërkimet për autorin 23 vjeçar Asgar Mërnica, i cili është ende në rrëti. Mbjerg mortin e mbuluar me flamurin kombëtar, kryen nderime familjar dhe kolegë. Homazhet për efektivin e forcave Shqiponia në Vrutë Qenalia u zhvilluan të mërkurën në teatrin e Fierit. Nuk munguan ministri brendshëm, drejtues të lartë të policisë dhe pushtetit vendor. Më shumë se një shënim në librin e ngushëllimeve, fjalët e ministrit Aulan Balla ishin një mesazh: kush ngre dorë mbi policinë ka ngritur dorë mbi shtetin, shkroi ai. Efektivi forcave Shqiponia u përcol në banesën e fundit në mesditë, duke lënë trishtim dhe dhimbje tek të afërmit dhe tek të gjithë ata që e njohën. Vrasës e tij nuk është kapur ende nga policia, edhe pse kontrollet nuk janë ndërprerë. Tre ditë pas ngjarjes së rënë, kërkimet për Asgar Mërnicën janë shtrirë tashmë në një territor më të gjerë. Dyshimet janë se 23 vjeçari mund të jetë larguar nëpërmjet autostradës Levante Pelen, por forcat e policisë vazhdojnë kërkimet nga toka dhe ajri në Dërmena, Spojan dhe Darzez. Kontrolli janë kryer edhe në disa banesa. Në Vrutë Qenalia u vrat të hënën në fshatin Baltës pas një konflikti me 23 vjeçarin për kalimin me makinë në rrugën e ngushtë të fshatit. Konflikti i çastit nuk është vetëm pistë ku pohetohet pasi dy shohet se mes Asgar Mërnicës dhe efektivit ka pasur edhe përplasje të mëparshme për shkak të detyrës. Ndaj autorit, prokuroria ka ngritur dy akuza: vrasje e punonjësve të policisë së shtetit dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve shpërthyese dhe i municionit. Komisioni hetimor për Teams, që nisi në orën 17, është duke u zhvilluar mes debatesh me socialistëve dhe demokratëve të rithemelimit, kjo për arsyen se ministri i brendshëm Aulan Balla dhe Partia Socialiste kërkuan që mbledhja të bëhet që në momentet e para me dyert të mbyllura, pasi kishte informacion të klasifikuar dhe se anëtarët e komisionit duhet të jenë të pajisur me certifikat sigurie. Por kryetari i komisionit Ervin Saljani kërkoi që vetëm pasi Balla ishte i pranishëm në komision dhe të kërkonte mbledhje me dyert të mbyllura të veprohej në këtë mënyrë. Socialistët e akuzuan
Hasan Saljanin për shkelje ligji. Ministri Brendshëm ishte i pranishëm në kuvend, por deri më tani nuk ka hyrë në sallën e mbledhjes së komisionit hetimor. Këto të mërkur janë parashikuar të dëshmojnë mbirrjedhjen e të dhënave të sistemit TIMS. Ministri Brendshëm Tauland Balla, kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku dhe ish drejtoria e TIS në policinë e shtetit Ervin Muça, që sipas të dhënave të publikuara deri më tani dyshohet se është ai që ka ndërhyrë tek sistemi dhe për këtë arsye është në hetim dhe në mas siguria rreth shtëpie e vendosur nga Prokuroria e Tiranës. Dhe duket se palët politiket janë më afër se kur dakordësisë për aplikimin e votës diasporës, një ditë pasi Fortoria kishte vënë një kusht politik takimit të mërkurën paradite me kryekomisionerin e zgjedhjeve dhe propozimit të tij për votim përmes internetit, ka bindur përfaqësuesin demokrat Bylyk Bashi, i cili ka quajtur këtë propozim si të pranueshëm. Socialistët dhe demokratët e rithemelimi duket se po gjejnë gjuhën e përbashkët për reformën elektorale, të paktën për dy çështje thelbësore të saj, siç është vota e emigrantëve dhe shtrirja e votimit elektronik. Ai që afroi gjiknurin me Bylyk Bashin ishte kryekomisioneri Lirian Celibashi, që u shkoi këtë të mërkur në tryezën e tyre në kryesi të kuvendit, me propozimet e tij konkrete se si mund të votojnë emigrantët. Më shumë se ata 18.000 që aktualisht janë të regjistruar. Nga jo çfarë un pash në këtë format tavoline, duket që palët janë të angazhuara seriozisht. Kryekomisioneri mendon se emigrantët mund të votojnë përmes internetit në një proces që organizon të tërin vetë KSZ-ja. Nëse do konsideroj ideja që un propozoj, mendoj që votimi të kryej o në përmjet internetit, ose në një mënyrë tjetër elektronike, po që përsëri përdorë internetin. Si zgjidhja më e mirë për rastin e Shqipërisë, por mund të jetë një ndër opsionet është opsioni kombinuar, të cilin edhe une e mbështes ide, ku fleta e votimi mund të ndërgohet në mënyrë elektronike dhe votuesi ta shkarkoj vetë këtë fletë, dhe mandeja i është në lirinë e vetë që mund të ndërgoj edhe më posë, mund tjetë edhe ky opcion. Kjo metode kombinuar duket se bindi grupin skeptik tek ajo që i ka ofruar majoranca deri tani. Shmangjen e instrumenteve shtetëror dhe futje në lojë të një pale ndërkombëtare. Ne diskutuam dhe mundësinë e votimit me post, ku kërkesa e onë është që të jetë një mekanizëm votimi me post nëse do të aplikohet kjo, i besueshëm për palët. Nëpërmjet një poste ndërkombëtare që të garantojnë që posta, pra fletë votimit të vijë në Komisionin Qendror për Zgjedhjet Drejtpërdrejtë pa kaluar nga posta shtetërore e kontrolluar nga qeveria. Opozita kërkon më shumë garanci duke shmangur Ministrinë e Brendshme, po procesin i ja beson KSZ-s. Opozita kërkon që filtri qeveritar i të drejtës së votës së diasporës të zhduket. Ne kërkojmë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ka balancat e nevojshme edhe që do të shtohen në përsan nga përket ne, është një institucion që garanton më mirë këtë të drejtë dhe mbi të gjitha të shtrihet sa më gjerë. Nëse palët angazhohen seriozisht, Celibashi menon se mund të shtrihet edhe më shumë votimi elektronik në vend. Kjo me kushtin që kuvendi të dalë sa më shpejt me një vendim. Partia Socialiste dhe Rithemelimi i kanë dhënë kohë vetes deri në fund të qershorit për ta pasur gati draftin. Ministria e Jashtme ka thirrur për sqarim ambasadorin e Serbisë në Tiranë pas deklaratave provokuese të zëvendës kryeministrit Aleksandar Vulin. Pas vizitës Ramës në Athinë, Vulin i kërkoi Greqisë të bashkëpunonte për ndaljen e Shqipërisë së Madhe. Ministria e Jashtme ka cilësuar këto deklarata të rrezikshme dhe destabilizuese për rajonin dhe i kërkon Serbisë reflektim të menjëhershëm. Ambasadori serb thirret nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë për të dhënë sqarime për deklaratat e zëvendës kryeministrit Aleksandar Vulin, i cili tha të hënën se vetëm bota serbe e ndal Shqipërinë e Madhe. Njohja e të ashtu quajturës Kosovë nga autoritetet greke dhe pranimi i Prishtinës në Këshillin e Evropës do të ishte një kontribut i pamatshëm i qeverisë së Greqisë dhe Dora Bakojanis në krijimin e Shqipërisë së Madhe.
Shqipëria mund të ndalet vetëm nga serbët dhe bota serbe, por edhe nga ju grekë të dashur, grekët tanë. Këto deklarata vullin i bëri pas takimit të Ramës me diasporën shqiptare në Greqi, duke kërkuar haptazi bashkëpunim me palën greke. Ministria jashtme i cilëson këto veprime provokuese të cilat nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit në vendet e Ballkanit, si dhe kërkon reflektim të menjëhershëm për deklaratat të tilla të përsëritura nga zyrtarët serb. Ambasadori i Serbisë Slobodan Vukčević është thirrur dje në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme, ku ju kërkuan sqarime në lidhje me deklaratat që zëvendës kryeministri Vulin ka bërë, referuar vizitës dhe takimit të kryeministrit Edi Rama me diasporën shqiptare në Greqi. Deklarata provokuese e zyrtarit serb është në kundërshtim me frymën e marrëdhënieve të bashkëpunimit dhe nuk i shërben paqes dhe stabilitetit në vendet e Ballkanit. Në takimin historik të së dielës në Athinë u bën bashkë rreth 20.000 shqiptar. Kosova ka mbetur jashtë agjendës së Këshillit të Evropës që pritet të mblidhet enten e 16 majit, lidhur me procesin e antarësimit. Arsyeja për shtyrjen e votimit është kushti që disa vende të Këshillit të Evropës i kanë vendosur Prishtinës për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës nuk është përfshirë në agjendën e Komitetit të Ministrave që pritet të mblidhet këtë javë. Lajmi është konfirmuar nga zëvendës ministri i punëve të jashtme në Kosovë, Krishtin Kahmeti. Ai përmes një postimi në Facebook ka sqaruar se kushti që kanë vendosur disa shtete për formimin e asociacionit të jetë arsyeja për shtyrjen e votimit. Qëndrimi i disa vendeve që Kosova duhet ta pranojë draft statutin e Miroslav Lajçak për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe ta dërgojë atë në një mënyrë që është e pranueshme për gjykatën bëri që pika e Kosovës të mos vendoset në agjendën e ministrave të jashtëm. Ka gjasë që ky votim të shtyhet. Më 16 prill Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës e ka mbështetur raportin që rekomandon antarësimin e Kosovës. Në këtë organizatë në fushën e të drejtave të njerëzit me Selin në Strasburg. Disa vende evropiane ku përfshihet Gjermania dhe Franca kanë kërkuar që Kosova të shënojë përparim drejt formimit të asociacionit në mënyrë që të pranohet në këtë organizat. Mirpo kreu i qeverisë së Kosovës Albin Kurti ka refuzuar edhe një herë rekomandimet e ndërkombëtarëve, duke thënë se nuk do ta pranojë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe si kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Seanca e sotme në gjykatën e posaçme për procesin ndaj Fatmir Mediut për gërdesin është përfshirë nga tensionet, me si ministrit Mediut dhe familjarëve të viktimave ka pasur debate, të afërmit e viktimave janë drejtuar Mediut me fjalët vrasës dhe kanë akuzuar prokurorët që nuk e kanë arrestuar atë. Ish ministri dhe avokatët e tij kanë kërkuar akt të ri ekspertimi për dëmin ekonomik që u shkaktua në fabrikën e demontimit të armëve në Gërdec, por gjykata e posaçme errëzoi këtë kërkesë. Gjykata e posaçme ka rrëzuar një tjetër kërkesë të ish-ministrit Fatmir Mediu në procesin që po mbahet ndaj tij për akuzën e shpërdorimit të detyrës në lidhje me dosjen Gërdeci. Në seancën e radhës që do të mbahet më 29 maj pritet të thirrën 5 ekspertët që kanë dalë në përfundimi se nga prologaritja e çmimit të shitjes së municioneve i është shkaktuar një dëm prej 8.6 milion dollar buxhetit të shtetit, si dhe 60 milion lekë nga shpenzimet e transportit që u kryen me mjetet ushtarake dhe jo ato të kompanisë që fitoi të drejtën e demontimit të municioneve. Por sipas Mediut nuk ka asnjë provë që aktet e tij si ministri i mbrojtjes në atë kohë të kenë shkaktuar dëm ekonomik. Pyetja është thjesht, çfarë lidhje ka dëmi ekonomik që pretendon prokuroria me shpërtimin e Gërdecit? Vazhdojmë të flasim Gërdec. E ka përjashtuar vetë dhe prapë vazhdon me të njëjtën situatë. Në qoftë se SPAK-u dhe gjykata ka ardhur tek ideja e bilanceve të dënimeve politike, unë nuk mendoj që kjo është politikë më. Dhe po ju them, nuk mendoj që është drejtësime. Në seancën e së mërkurës pati edhe tensione në sallë mes Mediut dhe familjarëve të viktimave, që e cilësuan ish-ministrin për gjegjes për vrasjen e të afërmëve të tyre. Nuk kam fyer kënd dhe besoj që është në rregull normal që të mos më fyej kush. Don për sa kohë jam këtu në gjykatë ta caktoj gjykata kriminalin. Unë do që të adresojnë fjalë pyetëse ofenduese, sharse në proces dhe gjykata të rrjet me spektatorin.
Ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu akuzohet nga prokuria posaçme se ka kryer shkelje në lidhje me procesin e çmilitarizimit dhe çmontimit të municioneve në ambientet e ish-brigadës së tankeve në Gërdec. Ka reaguar kryeministri Edi Rama përsa i përket të shtënave ndaj kryeministrit slovak Robert Fico, i shokuar thot nga lajmi i tmerrshëm dhe nga sulmi i urryer ndaj kryeministrit të zgjedhur të Slovakisë, një mbijetues i madh thot dhe një mik i shtrenjt, të cilit i shëroi thot shërim të shpejt dhe një kthim spektakolar. Ky është edhe statusi në Twitter i kryeministrit Edi Rama pas plagosjes kryeministrit të Slovakisë Robert Fico para ditën e sotme. Pas dhunës dhe molotovit hedhur para bashkisë të Tiranës një ditë më parë, policia ka shpallur në kërkim një protestues të foltores, ndërsa janë në hetim 12 të tjerë, mes tyre Klevis Balliu, Tedi Blushi dhe Adriana Kalaja. Një ditë pas protestës së dhunshme të rithemelimit dhe Partisë së Lirisë, policia e Tiranës ka shpallur në kërkim një person i cili është filmuar në kamerat e sigurisë në bashkinë e Tiranës, teksa hedh shishe me molotov, duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. Ndërkohë 12 militantë të opozitës janë vënë në hetim në gjendje të lirë. Konkretisht sipas policisë, Adriana Kalaja, 59 vjeç, po procedohet në gjendje të lirë për veprën penale thirrje publike për veprime të dhunshme. Ndërkohë policia njofton se si të dyshuar për veprën penale prishje qetësisë publike dhe shkatrimi pronës, po procedohen penalisht sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë Tedi Blushi, Klevis Balliu i Partisë Demokratike, si dhe nën simpatizant të tjerë të rithemelimit dhe Partisë së Lirisë. Policia e shtetit njofton se materialet hetimore kanë kaluar prokurorisë së Tiranës për veprime të mëtejshme. Pavarësisht se pjesëmarrja ishte e pakët, siç mund të shihet edhe nga pamjet me dron, militantët e opozitës hodhën 10 rashishe me molotov dhe sende të forta në drejtim të bashkisë të Tiranës. Është dashur ndërhyrje forcave të sigurisë kombëtare për të larguar protestuesit nga perimetri i sigurisë. Qeveria ka vendosur të rikthejë amnistinë për i vlerësimin e pronave, drafti është dorëzuar në kuvend dhe parashikon ulje në 3% të tatimit nga 15% që është aktualisht. Procesi i rivlerësimit pasurive të patundshme pritet të zgjasë në qershorin e vitit 2025. Qytetarët dhe bizneset do të kenë mundësi që të rivlerësojnë pasurit të paluajtshme duke paguar më pak taks. Drafti është dorëzuar në kuvend dhe parashikon që në rastet e shitjes së pasurive të paguhet 3% nga 15% që është aktualisht vlera e tatimit. Synimi i këtij projekt ligji është rivlerësimi i pasurive të paluajtshme për të gjithë individët deri në datën 31 qershor 2025, po ashtu ndryshe nga herët e tjera, është parashikuar që të aplikohet i njëjti nivel tatimi edhe për transaksionet që do të kryen nga bizneset. Projekt ligji ka për qëllim realizimin e rivlerësimit brenda një kohe të shkurtur me kosto shumë herë më të ulët për individët, si dhe nxitjen e tregut të pasurive të paluajtshme drejt formalizimit. Ekspertët imobiliar theksojnë se kjo nismë do të ketë shumë impakt në transaksionet e pasurive të paluajtshme. Ka pasur një impakt shumë madh te qytetarët. Tani qytetarët akoma më shumë janë ndërgjegjësuar që duhet ta parafrojnë vlerën e çmimit të pronës së vlerë para shumë vitesh në vlerën aktuale të tregut. Do jetë një impakt shumë i mirë dhe do sinqerisht është gjëja më e mirë që mund të ndodhë industrisë në këto momente. Mundësinë e përfitimit nga rivlerësimi i pronave do ta kenë edhe individët që janë në proces legalizimi dhe regjistrimi të pasurisë, si dhe individët që disponojnë kontratë sipërmarrje ose porosie dhe që janë në proces legalizimi dhe regjistrimi të pasurisë. Procesi i rivlerësimit mund të bëhet nga një ekspert i licencuar për vlerësimin e pasurive të paluajtshme nga institucionet përkatëse ose nga zyrat vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës. Ligji për rivlerësimin e pasurive të paluajtshme me tatim 3% u zbatua edhe në vitin 2020, por ky proces për shkak të pandemisë së COVID-19 u shty 2 herë dhe përfundoi në fund të dhjetorit 2021. Autoriteti mbikëqyrjes financiare është në përfundim të përgatitjes së draftit për sigurimin e detyrueshëm të banesave për dëmet nga tërmeti. Gjatë raportimit në Komisionin e Ekonomisë, kreu i autoritetit theksoi se synohet që të vendosen tarifa bazike për qytetarët.
Drafti për sigurimin e detyrueshëm të banesave do të jetë gati së shpejti. Gjatë raportimit në kuvend, kryetari autoritetit të mbikëqyrjes financiare Mimoza Kaçi tha se tarifa që duhet të paguajnë qytetarët do të jetë minimale, ndërsa po diskutohet edhe për përfshirjen e kompanive private. Afati është viti 2024 për të përgatitur draft ligjin. Është marrë ekspertizë ndërkombëtare, lidhur edhe me praktikat, me vendet që i aplikojnë. Janë marrë disa vende si modele. Pjesa dhe domethënë më e rëndësishme këtu është që ky të jetë një sigurim i përballueshëm nga individët, i cili mbulon pra i cili bën sjell një mbulim bazik dhe më pas mund të shtohet edhe më tej me sigurim vullnetar. Kjo është skema edhe në vende të tjera si Turqia, Rumania, pra që kanë këto skemat e detyrueshme. Zhvillime pozitive e ka pasur gjatë vitit të kaluar edhe tregu i pensioneve private. Numri antarve arriti në 38.000, duke pësuar një rritje me gati 18% në vitin 2023, krahasuar me një vit më parë. Me gjitha të mbështetja kryesore vjen nga lehtësia fiskale, si që e dini, pra deri në pagë minimale, ajo pjesë e pagës që shkon për fond pensioni privat është e përjashtuar në momentin e derdhjes së kontributit në një skemë të fondeve të pensionit privat dhe njëkohësisht edhe kur merret si formë pensioni, e shtrirë të paktën në dy vite, ajo është përsëri e përjashtuar dhe kjo është incentiva kryesore. Sipas autoritetit të mbikëqyrjes financiare brenda këtij viti, do të nisë edhe zbatimi i skemës bonus malus për sigurimin e automjeteve në bazë të historikut të aksidenteve. Jemi në fazë përgatitore, pra shoqërit po përgatiten me databazat e tyre, pasi aplikimi i faktorëve të rrezikut kërkon dhe databaza të caktuara, pra lidhur me gjithë ato dhëna. Brenda këtij viti kjo rregullore do të hyjë në fuqi. Gjatë vitit 2023 është konstatuar zgjidhja me marrëveshje midis drejtuesve të mjeteve të aksidenteve në mbi 37% të rasteve për dëmet me vlerë deri në 30.000 lekë, duke sjell njëkohësisht edhe reduktim të dokumentave për praktikat e dëmeve. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Tirana përmbylli kremtimet e 90-vjetorit të lindjes së studiuesit dhe akademikut Ali Aliu. Në një intervistë për emisionin Pas Mesnatë, ai rrëfen emocionet e përjetuara në rrugëtimin me letërsinë dhe politikën. Aliu shpreh kritika për partitë politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut dhe u bën thirrje që të mos bashkëpunojnë me politikën anti-shqiptare. 70 vite e krimtari e 90 vite jetë të akademikut e studiuesit përbashkues të shqiptarve Ali Aliut u kremtuan edhe në Tiranë. Mes emocionesh, ai tregon mallin e nostalgjin që mori në këtë ditë. Profesor, je në kremtimet e 90 vjetorit të lindjes dhe përmbyllja po bëhet në Tiranë apo jo? Si e ndjer këto kohë? Jam ndjer mirë. Në Prishtinë organizuan një konferencë për krijimtarinë letrare të imen, këtu në Tiranë, si zakonisht, ndihem mirë gjithnjë. Dhe posaçërisht sot, në Akademinë e Shkencave, në pranit të një pjesëmarrje për mua shumë miqësore dhe të ngrohtë, pas shumë miqë nga njerë dhe na merë malli, jemi afer, po nuk shihemi me vite, dhe i pas të pranishëm, dhe ajo me ofroi një grotësi familjare. Kështu dhe besoj që në rrethanat tila nuk është pak. Si njëri i cili është marrë me politikën, fillimisht në lidhjen demokratike të Kosovës, zgjedhjet e fundit të Maqedonisë së Veriut e kanë shqetësuar për këtë fakt. Edhe në Maqedoni që së më përqeu fare kjo ndarje. Për zgjedhjet e fundit e keni fjallën? Po, po. Nuk po, të përqeu? Jo. Të shojmë që do të bëjmë, po më duket që po shkojnë drejt një zgjidhje më të mirë për shqiptarët. Janë faktori rëndësishëm shqiptarët ati, janë një e treta e të ashti dy bloqe u bëjnë edhe po bëjnë gara kush do të futet me një parti që është në origjinë anti-shqiptare. Rrëfimin e plot, Ali Aliut, juftojmë të ndiqni sonte në Pas Mesnatë për krimtarinë letrare e atë politike.
Intervistën e plot për e ndiqni në pas mesnatë me kolegen Leontina Nika, ndërkohë rreth 150 motorist nga Gjermania, Maqedonia e Veriut, Pogradeci dhe qytetet e tjera të Shqipërisë u bën bashk në Pogradec në edicionin e dytë të Moto Pogradeci. Ata sollën 9 kamion me ndihmë, të cilat u shpërndan për familjet në nevojë dhe për personat me aftësi ndryshe. Pogradeci ka përbashkë rreth 150 motoristë vendas, por edhe nga Gjermania dhe Maqedonia e Veriut. Performanca e motoristëve në qendër të qytetit solli një atmosferë të veçantë. Edicioni i dytë i MotoFest Pogradeci ndërthuri pasionin për motorët me bamirësinë. Motoristët nga Gjermania sollën 9 kamion me ndihmë për shkollat dhe qendrat shëndetësore të fshatrave të thellë malor të Pogradecit. Fatmirësisht, për herë të dytë. Do mundohemi ta bëjmë edhe për herë të tretë. Ne do sjellim për Pogradecin gjithmonë atë çka mund të sjellim nga Gjermania. Sot aktualisht kemi sjell goxha pajisje shkollore, pajisje medicinale. Kjo është një diçka jashtëmase shumë e bukur dhe është gjë shumë e mirë që bëhet aq më tepër për herë të dytë në Pogradec dhe duhet për mendimin tim duhet të shtohen të tilla evente. Liza Nirzen, motoriste nga Gjermania e cila prej 23 vitesh është angazhuar në bamirësi, thot se me donacionet e siguruara mundohen t'ju vinë në ndihmë njerëzve në nevojë. Kjo është hera e tretë në Shqipëri. E njohim vendin dhe ndihemi mirë që jemi rikthyer dhe po bëjmë diçka të mirë për njerëzit që jetojnë këtu. Na vjen mirë që ata na mirëpresin. Ne kemi sjell materiale dhe rroba që mendojmë se u duhen. Kemi vlerësuar nevojat e tyre para se të sillnim ndihmat. MotoFest Pogradeci synon të kthehet në traditë, duke përfshirë motorist nga vende të ndryshme të botës. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ, por për çdo zhvillim të fundit ju mund të klikoni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe mund të na ndiqni në radio ABC 105 FM. Në orë 20 Real Story me Sokol Ballën bashkë me ju takofshim nesër në orë 19:00. Deri atëherë, mirupafshim.